Përshirja e të rinjve shqiptar me aftësit të kufizuara në punësim apo shkollim është në nivele të njëta me vendet afrikane, madje dhe më keqë se në disa prejtyre. 50% e të rinjve me probleme fizike nuk punojnë në asë një punë, shkollë apo loj trajnimi në vëndin tonë. Si pas bankës botrore, kjo shifër i përket grup moshës 15 deri në 24 vjeqë. Nga të dhënat, Shqipëria ka shifrën e dytë më të lartë të pasivitetit të të rinve pas një aftësi kufizuese në pun apo arsim. 32% e shqiptarve deri në 24 vjeqë nuk punojnë, shkollohen apo trajnohen. Në të gjithë botën, papunësia për femrat me aftësi të kufizuara është edhe më e lartë se e meshkujve, deri në 80% të totalit. Si pas bankës botërore, familjet me një pjestar me aftësi të kufizuara janë shumë pranë reziku të të qenit të varfër dhe me të ardura më të ulta. Vetë këta individ e kanë të vështirë të shkëputen nga varfëria. Ky përjashtimi personave me aftësit të kufizuara nga tregjet e punës ka një kosto sociale dhe ekonomike. Në tranzicionin e tregut të punës që ndodhi gjatë pandemist, ku shumë profesione dhe kompani u futë në botën digitale, u rritën mundësit për punësimin e të rinve me aftësit të kufizuara. Ndërko që punësimi digital mund t'i integroja ta më shumë në tregun e punës dhe shoqëri, janë të rezikuar nga izolimi. Punësimi digital zakonisht kryhet nga shtëpia dhe kjo do të mund t'i limitoj kohën e levizjes në botën e jashtme.